Ju prezantojmë linjën e re Delimano Ceramica Prima Plus. Enët sensacionale për ceramike që përmirësojnë çdo gatim tuaj, thjeshtojnë përgatitjen dhe akoma më tepër larjen. Tigan për skuqje, tigan i thellë ose tigan për krepa. Oferta është e limituar. Tenxherët dhe tiganët tuaj duken kështu, sipërfaqet ngjitëse të tyre e djegin vazhdimisht ushqimin tuaj, ushqimi ju ngjitet dhe duke ju krijuar një katastrofë për t'u pastruar. Tani ju mund të përgatisni thjesht vaktet e mrekullueshme me Delimano Ceramica, duke krijuar gatime plot shije që e gjithë familja juaj do t'i adhuroj. Sekreti është ceramika. Formula e krijuar enkas me teknologji nanoceramike shkrihet me enën duke formuar një sipërfaqe gatimi të lëmuar dhe të plot në të gjitha skajet e saj. Thuajse asgjë nuk do të ngjitet në të. Edhe djathi i butë hiqet më njëherë. Qumësht i djegur, pa problem. Thjesht e fshin dhe pastrohet. Kaloni nga zhytja e ushqimit në yndyr në gatime vetëm një pik vaj. Delimano prodhohet në Itali, por inxhinieria gjermane e linjës dhe dizajni italian ju bën të gatuani si profesionist. Edhe nxehja nuk krijon djegje apo shtresa pafund. Termosensori praktik bëhet i kuq kur tigani është gati për gatim. Delimano është kaq rezistent sa duron një nxehtësi të vazhdueshme gjatë gatimit për një kohë të gjatë. Procesi i ri i veshjes me ceramik krijohet nga një proces i ndërthurur që rezulton në sipërfaqe të mirë dhe jo ngjitëse. Delimano Ceramica do të jetë ena e fundit që ju të duhet të blini. Kështu që mos harxhoni kohë duke zëvendësuar tigane pa vlerë. Porosit tani Delimano Ceramica me çmimin e mrekullueshëm prej 1990 lekësh. Zgjidhni tigan për skuqe, tiganin e thellë ose tigan për krepa. Oferta është e limituar. Nxitoni. Po, e dëgjuat shumë mirë. Delimano Ceramica me teknologjinë e re bëhet juaja për vetëm 1990 lekë. Porosit e që sot, tiganin për skuqje, tiganin wok ose tiganin për krepa. Kjo ofertë mban çmimin e prodhimit direkt nga fabrika. Vendos tani dhe Delimano nuk do t'ju zhgënjej asnjëherë.